Dy ish drejtorëve të Bashkisë së Tiranës ju shtohet një tjetër akuzë nga Prokuroria e Posaçme. Prokurori i çështjes Klodian Brau i shtoi akuzën pastrim parash Redi Mollës dhe Marik Lançatos. Komunikimi i akuzës tjetër ju bë njohur atyre dhe avokatëve në seancën e kësaj të hënë, e cila u zhvillua në orën 10, ndërsa për ish drejtorin tjetër Taulant Tushe u kërkua zgjatja e fatit hetimor me 3 muaj, kërkesë e cila u pranua nga GJKO. Në 2 korrik të këtij viti, SPAK i komunikoi akuzën për korrupsion pasiv dhe mosdeklarim pasurie Redi Mollës dhe Marik Lançatos, ndërsa Taulant Tushes i komunikoi akuzën për shkeljen e barazisë në tendra. 3 drejtorët e Erjon Veliajt u arrestuan në muajin mars të këtij viti, teksa u lanë në masën arrest në burg, ndërsa 5 persona të tjerë në masë më të butë sigurie, e konkretisht Anton Punavia, Julian Zanaj, Albano Janku, Nestor Muhammed Lari, Debora Keci dhe Eglantina Zere. SPAK thot se Qato dhe Molla janë pronar de facto të kompanisë 5D Construction, e cila si pas hetimeve ka rezultuar fituese në disa tendera pranë bashkisë. Bëhet fjalë për 11 procedura tenderimi në harkun kohor të 6 viteve, nga 2016 në 2022-shin. Kompania që më parë mbante emrat Igor Electric dhe Vas Construction, ishte përfshirë në 10 prokurime publike, ku me dyshimet e favorizimit nga vetë drejtorët bashkjak, fituan tendera me vlera miliona euro. Me akuzën e re, Mollës dhe Qatos i zgjatet afati me 1 vit i hetimeve, ndërsa Taulant Tushes deri në fund të dhjetorit të këtij viti.